Unë nuk jam profet që të di se si do të shkojnë gjërat, por unë di një gjë. Ne kemi marrë në 2017 dhe 2019 rreth 720-750.000 vota si Parti Socialiste. Sigurisht këto nuk janë kolaterale në bankë që ne i kemi aty dhe nuk në ndryshojnë. Prandaj edhe jemi duke punuar, kemi muaje të tëra që punojmë, strukturat tona punojnë, me këtë pjesë të elektoratit, e cila në përgjithësi është një elektorat i cili i beson Parti Socialiste, po mund ketë që ato lëvizjet e vetë. Përveç këtyre, jemi duke punuar dhe me një pjesë tjetër, cilët, për një arsye ose një tjetër, nuk kanë marrë pjesë në zgjedhjet e 2013 dhe në zgjedhjet e 2017, mund kënë që në një weekend, kanë përtuar, në ju e keni të fituar. Ne tentojmë të mbajmë vota tona, pra që janë këto 720-750.000 vota, dhe të rritemi me rritje naturale që pëson lista e votuese. E lista e votuese me ndohet që do të rritet mërë 200.000 veta në 2021. Lista e? E votuese. Numri votuese. Numri votuese me ndohet që rritet mërë 200.000. Po si do rritet 200.000? Rritet, hynë 18 vjeçarët që... A, ta që votuese për e këtë parë. Rritet. Kështu që synojmë që në këtë rritje ne të kapim pjesën që në atakon ne. Target i objektivi jonë është që të kalujmë 800.000 votat. Se nësa mandatet do të përkthejen 800.000 votat e Parti Socialiste, pasa kjo varet edhe nga algoritmi dhe kalkulimet. Po sigurisht përkthejen bi 71. Po si numër deputete keni 71? Si numër deputetesh ne kemi vënë objektiv që të mbajmë prapë 74 si numër, por unë personalisht në rolin e sekretarit organizativ nuk kam për qëllim numrin e deputetëve, kam për qëllim numrin e votave.